tekste skandaloze të librave mësimor me të cilët ofendohet historia, kultura dhe vlerat e shqiptarve, por edhe të të gjithë kjuetarve që jetojnë në Makedonin e Veriut do të fshihen. Librat mësimor do të shyrtohen dhe mësimet të tila në zënsit nuk do të mësojnë. Për parësi, do të ketë libri geografis për vitin e dytë të shkollave të mesme, i cili dideve të fundi shkaktoj reagimet të shumëta. Këtë e kumtuan nga kabineti i zëvëndës kryo ministri të parë dhe minister për sistem politik Artan Grubi, i cili zhvilloj takim me ministre në arsimit Mila Carovska dhe ish ministri Narbar Ademi. Si pas ligjit për libra mësimor për arsim fillor dhe të mesëm, duhet të shyrtohen dhe të më të gjitha parregulsit brenda librave mësimor, veç në librin e geografis për vitin e 2 të arsimit të mesëm, duke marë parasys se ka tekste dhe mësime kjo ofendojnë kulturën, historinë dhe vlerat në bërgjësit të të gjithë etarve të, të Republikës së Makedonisë së veriut. Për ndryshe, para disa ditësh në opinioni publik, kishte reagime pikërish për këtë liber me tekste skandaloze, për shembul në faqën 100 të librit thuet. Dër shqiptarët të sotëm të Makedonisë, ka edhe të tilë që konsiderojnë se janë autoktonë. Kryesisht, bë e për popullësi makedonase e cila gjatë sundimit të turqve e ka pranuar islamin dhe gradualisht në shqiptarizuar. Ndërta, ka dhe të tilë që kanë në rikim prej turqve, romve dhe qerkezve. Në faqën 104 të të njetit liber, thuet se vendostje e shqiptarve në këto troje nuk është zhvilluar në mënyrë spontane. Vendostje e shqiptarve në Makedonin nuk është zhvilluar në mënyrë spontane por mëse shumëti në mënyrë të dhunshme, me plan, me ndihmën e pushtetit turk, ose me ndihmën e agave dhe bejlerve. Macedonasit ishin dëbuar me metodat të ndryshme, si që janë torturimi, vrastje dhe plachkitje. Në fatjen para prake, shkruan se gjatë luftës e dytë botrore, Macedonia përendimore ishte okupuar nga Shqipria. Para disa ditësh, Forum i Irinori Aleances për Shqiptarët, para Ministrisë Arsimit e Doji Librin Mësimor të Geografis me Arsuetim se i njeti për hap propagande tekste fashiste. Kjo nuk është hera apar që brenda librave të detektojnë tekste që shkaktojnë u reqje dhe diskriminim.